Pas tre ditësh në Arati, pas e qëlloj për vdekje një 39-vjeçar me zditën e së premtes në një lokal në fshatin Dojan të Tropojës, policia vuri në pranga autorin, Flordian Mulaj, pas kërkimeve intensive, Blut e Tropojës lokalizua në një banes të braktisur në bjeshkët e fshatit Markaj, 33-vjeçarin, Flordian Mulaj. Ngjarja ndodhi më 22 nëntor, ku autori qëlloj me pistolet 39-vjeçarin Artur Dauti, i cili si pasoj e plagëve të marra ndëroj jetë në vendngjarje. Si pas policisë, autori dhe viktima nuk kanë pasur konflikte të mëparshme me njëri tjetrin, ndërsa dyshohet se në çastin kur ndodhi krimi, të dy kanë qënë në efektin e alkoolit. Policia po merë në pyetje 33-vjeçarin Flordian Mulaj për zbardhjen e plotë ngjarjes që i mori jetën 39-vjeçarit Artur Dauti. Nga ana tjetër, grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë së Kuksit vion punën për dokumentimin e plot ligjor të kësaj ngjarjeje të rëndë.